Policia e Krujës ka arrestuar dy persona për shkak se dyshohet se kanë kultivuar kanabis në fshatin Mukje të Krujës. Të arrestuarit Shkëlqim Sala 55 vjeç dhe Mariglen Muka 23 vjeç në bashkëpunim me njëri tjetrin. Sipas policisë kanë kultivuar bim narkotike në dy parcela në një zonë të pyllëzuar. Gjatë kontrollit në këto parcela shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 130 rrojnë kanabis. Gjithashtu gjatë kontrollit në banesën e të arrestuarit Shkëlqim Sala, uniformat blu gjetën municione luftarake. Policia e Krujës ka mundur që të gjejë dy parcelat me kanabis pas informacioneve të marra, por edhe nga monitorimi nga ajri me dron. Me nisjen e sezonit të kultivimit të kanabisit, pritet që në fund të muajit maj, në ndihmë të policisë shqiptare të vinë edhe avionet e Guardia di Finanzas italiane për monitorim nga ajri.